A, vërtet? Po që jetë individualisht dënimi në regu jemi. Është... është kostum. Kemi një zarf të bardh nga vëllai i madh. Se ndoshta nuk e dalloni. Banor. Vëllai i madh ka një sfidë për ju së bashku me Grand Taksi dhe SP and Oil. Si fillim ju do të ndajni në çifte në mënyrë rastësore duke zgjedhur një numër nga vazoja dhe numrat e njëjtë do të luajnë si çift. Sa herë të bjerë gongu, çiftet duhet të gjejnë njëri tjetrin nëpër shtëpi. Loja duhet të zhvillohet e veshur me bluzat e Grand Taksi, e cila është një kompani me partneritet 100% shqiptar dhe ofron shërbim 24 orë në Tiranë dhe kudo në Shqipëri me flotë ekologjike dhe 100% elektrike. Njërin nga banorët do të mbaj banorin tjetër në krah si pasager dhe do të nxitojnë për të shtypur pulsantin që ndodhet në arenën supersport. Gjatë rrugës ju duhet të ndaloni në dy pika karburanti, SP and Oil. Fuqia e karburantit SP and Oil garanton cilësinë e pa kompromis për të rritur efikasitetin dhe performancën e motorit. Sa herë të ndaloni në karburant, banori pasager duhet të zbres nga banori tjetër dhe të hypë për sëri. Qifti... Qifti që është më i shpejt dhe që e shtyp pulsantin më shumë se qiftet e tjerë, do të fitoj një shpërblim. Ky udhtim rreth shtëpis do të jetë më i këndshëm me Grand Taksi dhe SP and Oil. Ju përshëndesim. Okay. Si ai kushton, ja fiton kush? Një shpërblim. Një sekond. Kush bën çfarë? Ai që bën më shpejt. Ai që po, ai që shtyp më shpejt pulsantin. Jam pika të karburantit. Ja, jam jashtë. Do të shohim. Julia, prit, prit, prit. Thank you.